mes me një pre konflikti në Jemen? Konflikti që ka ndodhur në Jemen është vazhdim i luftës që britanikët kanë nisur kundër botës muslimane që në vitin 1917, gjatë luftës parë botërore, kur britanikët edhe kolonizuan Palestinën edhe shumicën e lindjes mesme dhe në mutasarrëfatin e Palestinës vendosën që të sjellin kolon izraelit nga gjithë bota dhe më pas të krijojnë Izraelin. Që prej shpalljes së krijimit të shtetit të Izraelit në 1948, bota arabe ka bërë vetëm luftë. Kemi patur 4 luftra të mëdha arabo-izraelite dhe pas rënjes së Bashkimit Sovjetik në 1991, amerikanët nisën rendin e ri botëror. Me këtë rend nënkuptoi edhe shkatrimi i shtet kombeve arabe. Dhe ky shtet shkatrim nisi me Irakun, u pasua me Libin, me Sudanin, me Somalin, me Jemenin e të tjerë. Me gjithë të qartë, por zoti Jazeqi, për të ndalur të kjo pik, lufta në Jemen ishte përballje le të themi mes Iranit dhe Arabisë Saudite, apo është Izraeli dhe qenia e Izraelit që ka shkaktuar të gjitha luftrat le të themi në lindjen e mesme, sepse kemi dhe rivalitete gjeopolitike në rajon apo jo. Lufta që po ndodh aktualisht është provokuar, domethënë është dëshpërim i angloamerikanëve pasi që prej nisjes së genocidit izraelit në Gaza në datën 8 tetor të vitit 2023, ku regjimi Izraelit ka vendosur në embargo totale 2.3 milion palestinez dhe ka vrar mbi 23.000 veta, Jemeni vendosi që të vendosi sankcione ndaj Izraelit. Këto sankcione që nisën që në nëntor edhe tetor, kanë bërë që qeveria Jemenit të ndaloj kalimin e anijeve të cilat çojnë maldra në Izrael. Angloamerikanët, të cilët janë të dëshpëruar që ta mbajnë Izraelin me furnizime, e kanë kërcënuar qeverinë e Ansarullahit në Sana, i kanë kërkuar asaj që të heqë sanksionet detare ndaj Izraelit, dhe duke qenë që Husseinit nuk pranuan që t'i heqin këto sanksione, në dy ditët e fundit po kemi edhe bombardime ushtarake të Jemenit nga angloamerikanët. Çfarë përfaqësojnë rebelët Huthi në gjykimin tuaj, zoti Jazeqi? Kanë ndihmën e Iranit, le të themi, në lindjen e mesme? A janë faktor stabilizues apo destabilizues në Jemen dhe në rajon? Huthin të erdhën në pushtet në Jemen gjatë ashtëquajturës pranvera arabe. Ata kanë patur fillimisht aleancë me presidentin e vendit Abdullah Saleh, dhe pas të saj, si partia më e fuqishme e Jemenit, ka arritur që të marri pushtetin. Por, marrja e pushtetit nga ana e Ansarullahit shkaktoi tensione dhe frikë në Izrael dhe në Amerikë, me si pasoj në 10 vitet e fundit, Amerikanët dhe Izraelitët zitën Arabinë Saudite dhe Emiratet Arabe në luftë civile kundër Jemenit, luftë e cila zjati për 9 vite, dhe ku Arabia Saudite me Emiratet Arabe nuk arritën që ti rëzëndot nga pushteti Husseinit. Në këtë kohë, Husseinit janë mbështetur nga Irani me teknologji ushtarake, me raketa, me dron dhe ndoshta edhe financiarisht. Si pasoj e akteve më të fundit që Husseinit po bëjnë kundër Izraelit, ata janë kthyer në një nga partitë më popullore në botën arabe dhe të pothuajse të gjitha lëvizjet demokratike dhe revolucionare në botën arabe qëndrojnë mbrapa Husseinit, por kuptohet që diktaturat mesjetare të Arabisë Saudite dhe të Emirateve Arabe janë të trembura nga partia e Husseinit pasi ekzistenca e monarkive të Arabisë Saudite dhe Emirateve Arabe që ndronë në mbështetin që ato marrin nga Britanikët dhe nga Amerikanët.
A mund themi se mbrapa këtyre goditjeve që bëhen në detin e Kuq, për sa kohë u that që armatim është dërguar nga Irani drejt Huthive, ka një lloj proksi iranian të goditjet që bëhen tek Aniyet? Po, dihet qartë, domethënë lindja e mesme sot është ndarë në dy kampe. Njëri është kampi pro-izraelit, i cili mbështet zhdukjen e palestinezve, dhe pjesa e këtij kampi është Arabia Saudite, në Emiratet Arabe dhe Jordanin, dhe në anën tjetër është ai që quhet boshti i rezistencës, ku vende sikur Irani, Iraku, Siria, Libani, Jemeni janë akoma mbështetës të Palestinës. Dhe që prej nisjes së genocidit izraelit në Gaza, në datën 8 tetor, Irani, Jemeni, Libani, Siria, Iraku janë rreshtuar haptas në krah të rezistencës palestineze, dhe ato, do më thënë, embargoja që jemenasit janë duke i bërë Izraelit, është e koordinuar me Iranin, i cili është shteti kryesor që udhëheqë luftën për demokratizimin e Izraelit dhe dhënien fund të apartheidit izraelit në Palestinën e Kushtuar. E kuptoj. Sa mund ta dëmtojnë Washingtonin rebelët Huthi ose flotën që udhëheqet nga Washingtoni në detin e Kuq? Çfarë kapacitetesh dhe aftësish ushtarake kanë në bashkëpunim me Iranin, le të themi si kryesor që ju e cilësuat? Tani nuk dihet. Përpara, nëse se janë gabim 3 ditësh, Huthit kanë arritur që të godasin edhe një luftanie amerikane, fakt që u pranua edhe nga presidenti Biden, dhe me sa shihet, apo sigur kemi parë edhe nga lufta në Ukrainë, ku rusët në ofensivën e tyre ndaj Ukrainës kanë përdorur dron iranian, të njohur ndryshe si Geran 2 apo dronët Shahid. Dhe me sa duket, Irani ka arritur që ta modernizoj ushtrinë e Jemenit. Përveç kësaj, duhet kuptojmë që në këto momente bota është në një luftë pothuajse globale, ku kemi luftë ndërmjet ortodoksisë ruse dhe zionizmit anglo-amerikan në Ukrainë, dhe po kemi gjithashtu luftë ndërmjet botës islamike dhe zionizmit anglo-amerikan për zhdukjen e Palestinës. Në këto momente nuk do të jetë çudi, sikur në javët që do vim, nëse nuk do shohim se si ndoshta Rusia mund të armatosi Huthin në një farë mënyre edhe për hakmarrje ndaj dëmeve që Ukraina i ka bërë rusëve në detin e zi. Pra është një luftë e cila nuk është vetëm rajonale e urtëhequr nga Irani, por nëse do shohim edhe deklaratat në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, të Rusisë dhe të Kinës, po kemi një bot pothuajse bipolare, ku në njërën anë kemi ajo bota revizioniste, nëse do ta quajmë kështu, e urtëhequr nga Kina, Rusia dhe Irani, e cila kërkon që të japë të drejtë ortodoksëve në Ukrainë dhe myslimanëve në Palestinën e Pushtuar. Ndërsa në anën tjetër kemi bllokun amerikano-izraeli, i cili kërkon që të ruaj diktatin e tij global. Dhe diçka tjetër që duhet kemi parasysh është se që prej luftës së dytë botërore amerikanët kanë luajtur pak a shumë gjandarin ndërkombëtar në kontrollimin e ngushticave dhe të detave. Për personat që din ato teoritë e shkencave politike apo Mackinderit, është që perandoria anglo-amerikane prosperitetin e saj e ka duke kontrolluar detrat. Dhe sfida që i kanë bërë Huthit në javët e fundit anijeve tregtare që furnizojnë Izraelin, është parë si një sfidë edhe ndaj dominancës anglo-amerikane ndaj deteve, dominancë e cila pas rënjes së Bashkimit Sovjetik u bë pothuajse e pakundërshtueshme. E kuptoj, po si është e rolin le të themi të Arabisë Saudite apo të Emirateve të Bashkuara Arabe, dy fuqi të mëdha në rajon, çfarë është duke ndodhur? Si po e shohin konfliktin dhe pse nuk duan që të përfshihen apo janë të kujdesshëm në këtë përplasje? Tani, Arabia Saudite me Emiratet Arabe u futën në luftë kundër Jemenit,
në vitet e kaluara, në 2024, pasi Husin të morën kontrolin e Jemenit, Arabia Saudite u nxit nga Amerikanët që të hynë në luft, për pas një lufte 9-vjeçare, e armatosur deri në dhëmbë, si Arabia, si Emiratet, dështuan që ti mundin Husin, dhe jo vetëm kaq, por të armatosur dhe të ndihmuar nga Irani, Husin të arritën që të godasin Riadin, Abu Dhabin, Dubajin e të tjerë. Dhe vënde sikur Arabia Saudite me Emiratet Arabe, përveç se janë diktatura absolutiste, të ke fundit fare janë pika karburanti në mes të shkretëtirës. Dhe në qofë se do të përshkazoj konflikti, në konflikt mund të hynte edhe Irani, i cili ka mundësi që të mbylli gjirin persik dhe ngushticën e Hormuzit, kjo do të ishte një zhdukje totale e prosperitetit të Arabisë Saudite dhe Emirateve Arabe, dy diktatura mesjetare, të cilat ekzistencën e tyre e kanë në shitjen e naftës ndaj perëndimit. Por në këto momente, edhe pse amerikanët janë munduar shumë që në koalicionin e tyre me titull The Guardian of Prosperity apo Ruajtja e Begatisë të kishin edhe Arabinë Saudite dhe Emiratet Arabe që ti bashkoheshin, të dy këto vende arabe, të cilat luajtën shumë nga sulmet me drona dhe me raketa nga Huthin, kanë refuzuar që ti bashkangjiten. Arsye pse kanë refuzuar është sepse ato e kuptojnë që e para kë konflikt tani po bëhet shumë i madh. E dyta, monarkitë e Arabisë Saudite dhe Emirateve po ndjekin urdhrin që Benjamin Netanyahu i dha atyre pas mbledhjes emergjence të organizatës së konferencës islamike që u bë pas sulmeve në Gaza, ku Benjamin Netanyahu i kërkoi udhëzve arab që të rrinë urt. Ata po rrinë urt, edhe pse amerikanët do kishin qef që të ishin pjesë e këtij koalicioni, ata po kanë frikë se po hynë në këtë luftë mund të kenë pasojë të rënda. E kuptoj. Zoti Azeci, ishte kënaqësi kjo bisedë me ju. Ju përshëndes. Faleminderit. Selam aleikum. Ndërkaq do të ndalemi në zhvillime të tjera.